Shkolla profesionale Ndrej Mjeda në Bushat ofron një mundësi të sigurt për tregun e punës. Shkolla ndërthur formimin teorik me praktika në fabrika e biznese, duke i mundësuar të rinjve punësim të shpejt, por edhe duke i përgatitur për tregun e punës. Sipas drejtorit të shkollës, Elvis Çelepia, rreth 65% e nxënësve nisin menjëherë punën sa mbarojnë arsimin e mesëm. Aktualisht shkolla profesionale Ndrej Mjeda ka të regjistruar 110 nxënës, pritshmëritë për 3 drejtimet që ofron shkolla jonë është që të hapet nga një klasë për secilin nga drejtimi përkatësisht veterinari, teknologji ushqimore dhe bujqësi. Interesi është i lartë, jemi në fazën fillestare, akoma nuk kanë filluar regjistrimet, por nga informacioni që kemi nga regjistrimet paraprake është i lartë. Sipas gjërmimit në shkollën tonë, niveli i punësimit pas mbarimit të studimeve të shkollës profesionale është në nivele 65% dhe pjesa tjetër është ndjekja e shkollës së lartë, ndjekja e universitetit. Nxënësit thonë se një ndër arsyet kryesore pse kanë zgjedhur këtë shkollë dhe arsimin profesional është sigurimi i një profesioni si dhe kërkesat e larta në tregun e punës. Unë jam Nikola Golej, nxënës i degës veterinari në vitin e 3. Unë mendoj që na kena nevojë për më shumë nxënës që vazhdojnë në degën profesionale, për arsye se ka shumë pak punëtor, edhe është degë që kërkohet shumë. Plus që këto vitet e fundit po shtohet kërkesa për këto dega, edhe është një gjë shumë e mirë mendoj, krahas zgjedhjes së një arsimi të përgjithshëm. Unë jam Marcela Gegaj, jam në vit 3 për teknologji ushqimore. Unë e kam zgjedhur për arsye se edhe më pëlqen si deg, po edhe ka shumë punë, domethënë, mundesh me gjetë punë sapo të marrësh universitetin. Dega veterinarisë në fakt e kam pas pasion që e vogël edhe më ka pëlqyer shumë. Është një degë që ka treg punë. Të ardhmen time e shoh si një veterinare e arshme të vazhdoj shkollën e lartë dhe të hap një klinikë time. Në shkollën profesionale Ndrej Mjeda marrin dije mbi 110 nxënës në drejtimet veterinari, teknologji ushqimore, bujqësi dhe ekonomi bujqësore.